Edicioni 23 i Festivalit të ndërkombëtar i Teatrit Skampa vijojnë me natën e dytë të shfaqjeve me dy performanca të ndryshme. Skena u çel në orën 19 me shfaqjen e trupës turke e regjizorit Tamer Levent, Uzjova PZ. Ishte shfaqja e parë interpretuar nga Burku Gyrek dhe Nur Dilara Gyl, një shfaqje e shkruar për të drejtat e grave që kanë vuajtur hapur ose fshehur zishtypjen. Janë ato gratë të cilat nuk janë në gjendje të shprehen për shkak të frikës dhe kufizimeve të ndryshme që u imponohen nga shoqëria, të heshtura, të dhunuara, madje dhe të vrara me gjak të ftohtë. Selam, Kassandra'ya ulaştınız. Şu anda size cevap veremiyorum. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Është historia e një shkrimtarie që vënë në dyshim dhunën kundër grave dhe vendin e tyre në shoqëri. Në kontekstin se sa ngjashme është jeta e saj me ato të nënës së vdekur ishtas, Kassandra, me qëndrimin e saj rebel dhe sfidues, dëshiron të dëshmojë se një shoqëri ku gratë ku mund të gjejnë zërat e tyre dhe të flasin hapur është e mundur. Pas përfundimit të shfaqjes, aktoria turke Burku Gyrek u shpreh emocionuar dhe lumtur për mikpritjen që pati në qytetin e Elbasanit. First of all, we are so happy to be sigurisht, mbi të gjitha, ne jemi shumë të lumtur atë jemi pjesë e festivalit të ndërkombëtar të teatrit Skampa, të jemi këtu dhe të takojmë njërës të rinj dhe të tërheqim spektatorët me shfaqen tonë. Në fakt, mbështetja ka qenë shumë e mirë, ne ka ndihmuar shumë, skena ishte emocionuese, me të vërtet na pëlqen të performojmë këtu. We really like to play here. Skampës nuk mund t'i mungonin as figurat e njohura të teatrit kombëtar. Ata dhan vlerëstimet e tyre më të mira për festivalin ndërkombëtar të teatrit Skampa. Kam vite që ndjek këtë festival dhe nga vitin vit ka rritje. Me gjithë vështirësitë e mëdha të pandemisë, prap këta njerëz të kulturuar kanë gjetur mundësinë dhe arritën ta kurorëzojnë me sukses këtë eveniment të bukur. Ministria, edhe jo vetëm ajo, edhe bashkia e Elbasanit ta përmbaj këtë festival, se është me gjithatë festivali më i vjetër në trojët shqiptare. Është keq gjyna që ky festival të mos ndëgjohet në krejtë spakun, krejtë Evropën. Se meriton. Festival ka shkuar aq larg sa që e njohin njerëzit. Ndërkohë që ndjekës së rregullt të festivalit dhe dashamirës të artit dhe kulturës vlerësojnë nivelin e lartë të interpretuesve dhe veprave të shkrira në skenën e teatrit Skampa. Un kam parë shfaqjen e kësaj nate, ishte shumë e bukur, më pëlqeu jashtëmase. Niveli shumë i lartë, uroj që pjesëmarrja të jetë më e madhe në ato që do vinë. Cilësia shumë e mirë, kështu që po ndiqni, do ndiqni çdo natë? Un po personalisht, sepse më pëlqeu jashtëmase, kështu që uroj që edhe tjerë të vinë dhe ta vlerësojnë sepse është vërtet shumë e bukur. Vetëm na vjen keq që nuk interesohen njerëzit kaq shumë për një shfaqje kaq të bukur dhe interpretim shumë bukur të aktorëve. Elbasani është qytet i kulturës, i artit. Kjo skenë dhe shumë skena tjera të Elbasanit duhet të zgjejnë me këtë rini. Uzjova PZ u pasua nga shfaqja koreografike Nocturne mbi historinë tona me ide dhe koreografi të Artani Brëshimit. Mbrëmja e sotme do të vimë një tjetër shfaqje nga trupa e teatrit të Serbisë.